Përshëndetje doktor Berisha. Faleminderit që erdhi në qytetin e minatorëve, ish minatorëve. Të falenderoj nga zemra, të kesh shëndet të plot. Të nderuar pjesëmarrës, që mirë pjesën të... Jam Agim Kaçi nga qyteti me Mali, Banim Fshat. Socialist 24 karat. Po socialist? Jo ajdut. Që na u bë peshqesh, s'kemi që i bëjmë, na u bë. Edhe kur që u bë peshqesh, që na i prori këtë fantazëm, që mas e... Ai gati më të dekur është, po. Fatos nanua. Që mas e i del shpirti na... Ishte mirë atje ku ishte. Punon dhe jashtëzakonisht mirë ande në ato kanalet. Se nga na herë na u bë peshqesh neve, jetojmë keq. Ska ku vete me. Këtu rinia janë pak o gjë, edhe mbajnë na pesë si onistët. Vjen djali në shtëpi, më thotë mua, nam 1000 lekë o bathos e do pinë kafe. Ku t'i gjej babaj? Vetë me ilaqe, gruaj me ilaqe, pensionit ullë. Ku t'ja mbaj unë ashti? Mjerimi të i skashëm. Ska ku vete me. Po një tjetër është ti e di që zotria jote të miret me risën e me taulantin në turp nuk ka. Po më ka, ore, ka arën Shqipëria në do të risë e taulantin. Urdo ata që, edhe hapu dhe, edhe të shikoj. Qytetarët e Memalije rrojnë keq. Bashkia është për tokë, për tokë fare. Kam bledhu ca gra, mirë bëri kam bledhu, se ato janë fukaresha të gjitha. Edhe vinë në mëngjes këtu të këthesa lartë poshtë janë 30-20 gra. Pas një loj pune. Ky gjuna që, ashtu po, ja, i ra bingo, allal ta ketë. Më tha mua, dua votën. Që do votën ti me, i thash? Ti një votë duhet, vetë vota jote, i thash. Ke për gabimin më të madh që ke mbajtu gjërprinjit në nësqetu. E mos i thuaj me Alibeja e tja, i thuaj Alibujku, i thuaj. Jo Alibeja. Po ku ka qafa aji të drejtoj partinë demokratikë i mëre? Je buri likë, thonë, Sali Berisha buri likë, buri ande, ka bërë këte, ka bërë atë. Ke bërë atë, ke bërë këte. Kushtë të pruri në 2005 në pushtet? Së pruri populli? Reni mos undjeni aty. Në qofë se partia demokratike do që të vijë në pushtet, vetëm ti e bje. As një tjetër. Vetëm Sali Berisha. Je burri nderuar, je i mirë, bëm për popullin, por Shqipëria është ka të anisur keqë. Ke punë të madhe për të hequr me këta. Ke shumë punë me këta kusarë. Që këtu su bërë kusaraj, po u bërë e i socialisti fundit në bashki. Edhe këtu ka vënë dhe një taks në ashti këtu. E gjënatja zë që e mrigoje, nuk... Po e zhjuna. E zhjuna. Kush do vi kryetar bashkije? Më falë bujar. I thot bujarit caktojan që i kësa lek do mi apë mua i ta qoj kandidat. Po kryetar i tha shumë ati a Kolin Marës. Ati, arova, Kolin Marës i te marë. Ati durim në roshit. I vajta për djali për punë. Mos kam lare leket që i kam dhe në kryetar i tha. Ku ka mund lekëta. Ku ka vend taks. Në turp s'ka me. Qyteti i Memalije është në mjerim të plot.
Është në mjeri. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Partin demokratike e bjetin pushtet. Asnjë, as Ali Bujku, as ai tjetër. Faleminderit.